Këngëtarja e njohur Dua Lipa mbyll turin e saj botror në Tiranë me një koncert falas mbrëmjen e sotme në sheshin Skënderbej prej orës 19 për të festuar ditën e flamurit e 110 vjetorin e pavarësisë. Në kuadër të javës kombëtare kulturore, mbahet sot në orën 19 në hollin e operas, koncerti Perla Shqiptare me sopranon Besa Lugiqi dhe kuartet. Mbahet nga sot deri në 2 dhjetor në orën 19 në Teatrin Metropol, shfaqja e migrantët me regji të Krix Dumos. Vion të qëndroje hapur deri në 7 dhjetor në Galerin Fab, ekspozita dhe yjet rinë vështrojnë e piktorit Gazment Leka. Teatri i Kukullave vion turi në qytete, shfaqja për fëmijë Hirusha, me regji të Klaj Dymerit vion dhe sot në orën 10:30 e 11:30 në Teatrin Aleksandër Mojsiu në Durrës. Në kuadër të festave të pavarësisë, mbahet sot në orën 18 në Teatrin Migjeni, një koncert festiv falas me emra të njohur të muzikës shqiptare. Korça mban sot disa aktivitete celebruese për 110 vjetorin e pavarësisë, që nisin me bandën e qytetit në monumentin e luftëtarit në orën 9:30 e vijojnë në teatrin Anton Zaku Çajupi, ku mbahet në orën 10:45 një koncert festiv. Mbahet sot në orën 11 në teatrin Bylis në Fier një koncert për festat e nëntorit me pjesëmarrjen e tenorve si Josif Gjipali e Kastrio Tusha. Ministria Kulturës mundson për 28 dhe 29 nëntor hyrjen falas në të gjitha muzeet e parqet arkeologjike të vendit.